shpejt në përvendit tuaja. Zoti ma, Zoti mos si e verdh veze i keni këto. Kaq bukur, e. Ju thash, ma mendi që e ma E mbaj mend, e mbaj mend Saimir Kodra pa pauzë. U thash, unë vajta hiq një çatë që dali dielli? U vërtetu kjo? I thash profecia ime. U vërtetu profecia ime. I thash edhe unë hiqni bluzat shkojmë plazh, por nuk i hoqa. Ke bukur. Atëherë i nderuar, ditën që ra shi në Tiranë, na erdhi një filmim. Mhm. Po nuk është vetëm ai. Ka filmim para 2013-ës mhm. dhe pas 2013-ës. Pra, pas epokës së këtyre dhe para epokës së këtyre. Ç'ka qenë? Ç'është dhe si do të jetë? Policia e shtetit. Po, policia e shtetit, sepse unë e di, e ka shkruar Naimi, Shqipëria ç'ka qenë ç'është ç'është do të jetë. Dru do të bëhet, dru do të bëhet. Me gjithë këtë hashash që po prodhohet. Shqipëria ç'ka qenë? U harrova. Ne nuk e pim, ne vetëm e eksportojmë. Edhe ç'do të jetë. Ndërsa për policinë, nuk e di. Ama di si ka qenë, si është, ndoshta si do të jetë, ma thoni ju. Ndiqni pak këto pamje për të kuptuar si ka qenë dhe si është. A sa bukur, kroi i fshatit tonë. M'u duket si te kroi i fshatit. Shkojnë vashat dhe mbushin makinën e policisë. Më pëlqeu shumë, më pëlqeu shumë. Dhe, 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 i dhe, i dhe, mos u dridh. Çfarë çika kjo, ma? Ore, kur do të vi momenti që në Shqipëri, në një distrikt policie, kështu, komisariat policia, a ku drejtë një çfarë, të ketë një pikë karburanti, e të mbushen makinat. Disa policë, të cilët e kanë rrogën shumë të lartë, po, po kontribuojnë me lekët e tyre, t'i japin benzinë shtetit. A di kur do të jetë tmerri? Kur të shohim policë që janë këtu, duke ia hequr makinës së policisë. Po përderisa po ia japin shumë mirë bëjnë. A ti thu kështu? Zorrë, shpejt, sille bidonin. E ke pa fantom. Po. U furnizu avionin. Që bravo. Atëherë i nderuar. Natën e mirë dhe përshëndetje, mirupafshim nesër mbrëma. Nesër mbrëma do ja terezisim prapë. A, prapë? A, të keqe, prapë. Të keqe, vllai. Vjen edhe halla dhe ja terezisim bashkë. Bashkë. Zjarr, jepi. O, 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 të lutem. Ç'e ke? Shlonca. Shlonca të dashura. Kini mirësinë dhe xhentilesën na bëni një kërcim. Ku jam këtu? Aty je në plan. Jepi. Që nga vetëm dora, flonca të dashura, nuk më kuptove.